Mirë mbrëma shpresëndëruar, mirë se erdhni në emisionin Rrohës në emisionin për të. Jemi në prag të festave të nëntorit, festat të cilat kanë përfshirë një gamë të gjerë aktivitetesh historike, adatore dhe kombëtare, padyshim edhe palen anësh edhe aspektin diplomatik në kohë të ndryshme. Sonte për të diskutuar lidhur me këtë temë, kemi të ftuar autorin e librit Diplomacia ndërkombëtare dhe çështja e Kosovës 1997-99, doktor Lulzim Nikaj. Përshëndetje zotin Nikaj, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë. Faleminderit për ftesën, përshëndetje. Ju përgëzojmë për librin, e keni botuar pa kohë më parë, por është hera parë që jeni në televizionin tonë. Çfarë përmban në vija të trasha libri Diplomacia ndërkombëtare dhe çështja e Kosovës 1997-1999? Fillimisht ju falenderoj për ftesën, më lejoni që para se të filloj për librin t'ju uroj festat e nëntorit, për arsye se nëntori është muaj i veçantë për historinë e popullit shqiptar, duke përfshirë themelimin e shtetit të parë mesjetor me krye me gjashtë kastriotin. Njëna që ne do më të shpallën pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari dhe shumë domthon ndërlidhet edhe me daljen publike të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që janë ngjarje kapitale për historinë e popullit shqiptar. Sa i përket librit, libri im është i bazuar kryesisht në dokumente arkivore të pavotuara të presidentëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shumë dokumente të diplomatëve europian, të cilat kanë qenë të ndërlidhur direkt me çështjen e Kosovës dhe me zgjidhjen e çështjes së Kosovës dhe përpjekjet e tyre diplomatike që çështja e Kosovës të zgjidhet me një jetë paqësore, duke mos lënë anësh edhe arkivin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, e cila ka pasur një rol kyç në takimet me diplomatë ndërkombëtar për rreth problemit të Kosovës dhe zhvillimeve që ndodhin në Kosovë, sidomos në vitet e 90-ta pas shpërbërjes së Jugosllavisë, rrëmjes së sistemit politik të lindjes. Libri kryesisht ne i ka në veshtrim, domosdoshmë ngjarjet më të dinamike të historisë sonë të Kosovës, vitin 97-99, aty ku arriti dhe kulmin edhe përpjekjet e shqiptarëve për liri, duke i përdorë gjitha forma, duke ndryshu strategjinë politike dhe duke i pa refleksionet diplomatike të diplomatëve të cilët ishin të implikun, sidomos qeveria Shteteve të Bashkuara të Amerikës, diplomatët anglezë, gjerman, francezë, të cilët ishin të involvuar në çështjen e Kosovës dhe bënë përpjekjet që të shpëtohet nga lufta dhe nga një eskalim i situatës që për fatin e keq nuk arritën, domthonë Miloševiçi nuk e njohte gjuhën e diplomatike dhe të arsyes, mirë po duke përdorur represion dhe dhunë, situata në Kosovë dol jashtë kontrollit të tërëzave diplomatike dhe u kriju një gjakderve e paparashikushme nga diplomat dhe jashtë qëllimeve të tyre për arsyes se Miloševiçi përdorim makinerin ushtarake në njërën ma brutale ndaj shqiptarëve duke i vrarë grafë, fëmi dhe pleq, dhe nuk është rasi se shumë diplomatit cilësuan si brutalitetin e forca policore të shtetit sërbë si mizori e papar në fond të shekullit të 20. Keni hulumtuar në arkive të ndryshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cili ka qenë dokumenti më interesant dhe dokumentet që ka zgjuar rreshtën më të madhe tek ju si studius në këtë drejtim. Për mu, dokumenti, mesin e shumë dokumentat që kanë bëjnë me çështjen shqiptare në përgjithësi, e veçanërisht me Kosovën, ka qenë dokumenti i task forces, i shërbimit të inteligencë amerikan dhe i analizëve të tyre, të cilet në bashkarisht duke i ndërlidhë informatat nga agjencitë më të fuqishme informative, dhe duke i analizuar shërbimi amerikan propozon qeverisë amerikane presidentit George Herbert Bush, Bushit Blak, se Serbia në shpërbërjen e Jugosllavisë me çdo kusht do të insistonte që të krijohet Serbia e madhe, duke përdorur historinë dhe duke përdorur fuqinë ushtarake, me që të bëhen edhe pastrimet etnik, sidomos të shqiptarëve të Kosovës dhe territoreve tjera në Jugosllavi, dhe nga kjo shpërbërja politika nacionaliste serbe me ardhmën e kryet e partisë të Komitetit Qendror të Serbisë gjatë vitit 1996 të nacionalistit Miloševiç dhe me përkrahjen patkeqësisht edhe të kishës ortodokse serbe, amerikanët parashikojnë një gjakdhelje në hapësirat e Jugosllavisë dhe
Platforma dhe qëllimet e politikës serbe ishin të bazuara në mitologjinë dhe në historinë dhe gënjeshtrat e legjendat e tyre, ndërsa qëllimi strategjik i politikës serbe dhe të Miloševićit ishte që të dominon në pikat strategjike të Ballkanit dhe të vendos një kufi afatgjat strategjik në Ballkan. Ai dokumenti e Ballkani problem dhe problematik e parasheh gjyshën vitin në që në 89 dhjetor të 89 dhe në vitet 90 kuri dërgohet shtëpisë së barë dhe presidentit George Herbert Bush. Amerikanët kanë pas informata se në Kosova mund tjetë dhe fillimi i konfliktit në Jugoslavi dhe mund të mirë po interesi ma strategjik dhe maljet i menagjushme është që konfliktit të fillon nga Republika nga Veriu për arsye se kishin shtet të konsoliduar, polici, mbrojtje territoriale dhe kishin një subjektivitet më të fuqishëm në Federatën Jugoslave, duke marë parasysh se Kosova ashtu. Aja autonomia kuvizuar, a cila egzante Kosova shqiptar me kushtetutën e vitit 1974, në njërë represive dhe të pa drejt u suprimun vitin në marsën e vitit 1989. Aja dokument parashe shumë zhvillime interesante, të cilat ma vanë do t'jemë dëshmitar të historisë do të ndodhen në hapsiren e ishtë Jugoslavisë. Se duke bazuar në këtë dokument, qeveria e Shtëpia Barë dhe presidenti Bush i ben një gjatë vitet 90, 91, 92, po sidomos vitet 91, gjatë gjithë vitit ka pas takime me gjithë faktorët e relevant politikë dhe diplomatikë evropian, duke përfshirë kancelarin Kohl, duke përfshirë François Mitterrandin, duke përfshirë Damaton dhe qeverit relevante, John Majerin e Britanisë të Madhe, kryeministin gjithë dhe ka një pik e diskutimit e veçantë ka qenë qështja e Kosovës dhe u arrit një unitet se ka pas një unitet dhe një informim të përgjithshëm se shqiptarët janë popullësia me pambrojtur dhe vetë kishte filluar një brutalitet pas përmimit autonomisë vrasje, brutalitet e rezistencës e popullësi shqiptare të gërëshirë dhe protestat qytetarëve, studentve, të nëzënzve kunder përmimit autonomisë e shtatë. Profesor, shko me radhë, kur kënë fillu, apo kur janë fillet e para të shpërbërë si Jugoslavisë? Shpërbërja i Jugoslavisë me insistimi i qeverisë amerikane, edhe pse kishte informatën se Jugoslavia nuk do të shpëtohet, vetë vizita sekretarit shtetit James Baker në Kroaci, Beograd, në Zagreb, a insistën në gjithë kështë që të mbanë të bashkuar. Mirë po, mos vendosja e gjendjes e zakonshme nga Krusia i Jugoslavisë, që ishte sistemi politike serbe hegemoniste, që të ndalën veprimet për pavarësi të Slovenisë dhe të Kroacisë, mund konsiderohet si momenti që Jugoslavia ma nuk ekzistante. Për arsye se Kroatët dhe Slovenet filluan që të armatosin dhe deklaruan, kërkuan një konfederat dhe kompetenca me të fuqeshme nga qendra, dhe risa politika hegemoniste Miloševićit insistoj që federata Jugoslave të ruhet dhe kompetenca të republika atë janë me të kufizuara. Dhe më hëndë që rezultat i zgjedhjet para, pas vendosjes së pluralizmit politik në federatën Jugoslave, edhe në Kroaci, edhe në Sloveni, edhe në forcat politike të cilat kërkonin pavarësi, dhe nuk ishin të interesuar që të mbetet federata Jugoslave, ose që qendre vendosjes së tyre të mbetet Beogradi. Kështu që edhe fryma demokratizimi, vendosja sistemit pluralis demokratik në Jugoslavi, Jugoslavia ishte jashtë, ishte në parashikimet e shpërberes, për arsye se popull Jugoslav kishë njërë zakonë shumë histori të jo të mirë nga kalura dhe të gjithë me ndonin se popull tjerë, do mëhon, nacionalitetit të kanë bërqë dhe mungesa pavarësisë, do mështë të Kroatët dhe Slovenet, ishte e pa diskutushme, për arsye se edhe mënyrë, edhe partit të cilat e përkrajën levizin për pavarësinë e Sloveni dhe Kroaci murën shumicën politike në parlamentet dhe në qeverit e tyne. Mirë po për sajpërket shqiptarëve të Kosovës, pas vite, pas përmimit të autonomisë, është për të keksuar, dhe mendoj se është jashtë zakonishtë e veçantë se konfrontimet në Jugoslavi kanë filluar para vite 90, para shpërbërës e Jugoslavisë, para vitit 89, dhe mëhon është intelektual shqiptarë, së të mëtë shqoqata shqiptarëve e Kosovës, ishte para një presionit e hegemonizmit sërbë,
të intelektualëve serb që me çdo kusht dëshironin që mbi Kosovë të ketë një sovranitet të fuqishëm e Serbia. Dhe si rezultat i kësaj, shumë konferenca, shumë takime të shkrimtarëve filluan edhe që të kenë kacafytje, dhe në për fatin e mirë të shqiptarëve të Kosovës, edhe partitë politike të para, siç është Lidha Demokratike e Kosovës, erë si rezultat i intelektualëve i njerëzve të guxershëm që hynë dhe morën përgjegjësinë duke i profilizuar edhe kërkesat e shqiptarëve të Kosovës për një në rast të një shpërbërje të ustavisë, një rubrikë pamvar në rast të një federatet e mbetur që pretendonin diplomacinë ndërkombëtare të menaxhonin krizën e fillimit, që të ketë një barazi me kombet e tjera për arsye se shqiptarët ishin numerikisht popullësia e tretë dhe intelektualet, por edhe krejt popullësia shqiptare nuk ishte pajtuar me statusin e një pushtimi klasik që veri Miloševiçi pas suprimimit të ndryshimit e viteve 90-ta. Ishin ndryshimet e cilat filluan në vende të ndryshme. Ka pasur indikacione që ka pasur ndikim ndonjë faktori jashtëm në shpërbërën e Jugoslavis, apo kjo, të themi, kjo egoizm nga Beogradi, ka quar në shpërbërën? Une ndëgjaj shpesh të kojnë shqiptarë të kanë shkatru e kanë prish Jugoslavin. Na do të jemë realist, asë kemë qenë fuqi politika asë ushtarake, na së kur të pëtë që në shqiptarë të Jugoslavia asë të të stënda asë në 25, asë në 24, për arsye se kanë drejtat e shqiptarë ku do që kanë jetu në trojet e veta historike që kanë qenë në administrim në Jugoslavisë nuk kanë qenë të trajtuar të barabartë. Mirë po Jugoslavia, si rezultat e shpërbërjes e Jugoslavisë erë pas fuqizimit dhe ndryshime e raporteve diplomatike ndërkombëtare. Jugoslavia ishte formuar si fronti jugut kundër Gjermanve, dhe manë përveç lindjes që kështë bashkimin sovjetik, Francën në prendim, ndërsa nga jugu ishte një bashkimi shtetëve slavë me qëllim që në qovë se Gjermanën ose pretendimin të armën që të ketë dhe ma tri frontet e përbashta. Fuqizimi, bashkimi Romja Murit Berlinit, bashkimi Gjermonisë, ndollit që ndohën ndërkomtare, Romja e sistemit politikë komunist, nuk ishte interes e as kuj që Jugoslavia të ruhet me atë fuqiju shtarake dhe një me atë geografi që kështë një geografi bukur të madhe që edhe rëzikante një fatë. Nuk kështë vendbanim ose nuk kështë regjoni Balkanit, nuk kështë stabilitet me një Jugoslavi të fuqishme që kuhet se mund të ishte pesta nga fuqia ushtarake dhe Jugoslavia u shkatru se rezultat i nacionalizmit sërb që kërkante në këto ndryshimet e sistemit politik pluralist të ketë hegemoni mbi republika tjera, ndërsa Kroatët dhe Slovenët si popull më të fuqishëm me ndikim federat kërkonin pavarësi. Edhe pikërisht domethënë është se rezultat i hegemonizmit serb që kërkon në mënyrë sistematike e mbërë ndryshimet politike të qeverive në Maltëzi, insistante në Kroatësi, në Bosnë, me Mitingje dhe grupet e organizuara politike që i bënd të Miloševiçi me qëllim që serbet e keni dominim ekstrem bi gjithë federatën Jugoslave. Me këtë politikë hegemonisët Miloševiçit nuk u pajtu në Kroatët dhe Slovenet e as Bosnjakët. Mus të foli për Shqiptarët, se Shqiptarët heret ishin të përcaktun edhe me referendum, edhe me mbajtjen e zgjedhjeve, dhe më anë gjitha këto që ka ndodhë në Kosovë, për në alë mus përbojmë analizë në Jugoslavinë e tërseshme, ka ndodhë me sugjerimin e meqve ndërkomtarë. Profilizimi politik, formimi i Lidhës Demokratike të Kosovës, prirja nga një intelektual, që është Ibrahim Rugova, dhe shumë intelektual tjerë të cilët i ndihmun që të profilizohen kërkesat legjitimet historike të shqiptarve, lojtë një rol të jashtëzakonshëm që ne si popull të shkojmë hap pas hapi, duke mbajtur zgjedhjet, duke mbajtur referendumin dhe organizimin e sistemit arsimor. Është diçka që edhe diplomacia, po edhe politika në kushte rrethana të një kupimi klasik e shqiptarët si shoqëni nxjerrin nga orbita e shtetit serb dhe përpjekjet e konferencës Gjenevës për klimin në objektet shkollore, insistimet serbe për plan programet serbe që të jenë shkollat shqipe kanë qenë jashtëzakonisht është një moment i rëndësishëm i kthesës historike mbijetesë arsimit në një okupim klasik. Këtu kemi dy elemente të cilat qojnë, të thajme, në njëtën pikë. Elementi hegemonizmit serb, fuqizimi saj në vitet të 90-ta, po ashtu edhe atë që e thatë ju, profesor, që nuk ka qenë interes i bashkisë ndërkombëtare që të mbetet ajo ishu Savi që ka qenë. Të dyja duken që kanë vepruar kundër, për faktin që e thatë edhe ju, Republika Slovenisë dhe Kroacisë kishte ndihmesën nga shtetet të ndryshme evropiane që të pavarësohen, por njëra nën kishte egoizmi Miloševiçit edhe faktorët Beograd që të
shfaqeshin luftra. Në këtë mes, ku gjendet Kosova? Kosova në pas vitit 90-ta, sidomos vitit 90-ne, ishte në pozitë të jashtëzakonisht të vështirë. Dhe ishte një parashikim, një analizë e shërbimit Amerikanë të cilë viziton të Shqipërinë dhe bërë një analizë të detajuar dhe përveç infrastrukturës ushtarake, kapacitetet ushtarake të Shqipërisë në rast të një konflikti të Kosovës, sa ka kapacitet Shqipëria të ndihmon Shqiptarët e Kosovës. Ndërsa gjendja mbrëmshme e Shqiptarët e Kosovës ishte në organizimin e partive politike Lidha Demokratike e Kosovës, ishte një levizje masive, e cila kishte bërë përpjekjet që të bënë një organizim edhe në vetë mbrojtje edhe ushtarak. Edhe të gjitha këto rrethana që u morën në atë kohë, ishte edhe një plan i Milošević-it të rrezikshëm që për fatin e mirë të Shqiptarëve të Kosovës edhe tonin, Amerikanët i kanë pas me njohëri, përveç disa deklaratave të nacionalistëve serb se me shqiptarët do t'i largojmë në veriç të Shqipërisë, ishte një rrezik permanent që të bëhet një pastrim etnik i cili ndodhi në vitin 1999 të ndodhte në vitin 1992. Si rezultati i kësaj, pas qeveria amerikane edhe pas marrjes së përgjegjësisë së shumë intelektualëve, politikës së rrugës, të matur dhe të mërshëm në raport me mbështetjen ndërkombëtare, dhe të ndëgjueshëm sugjerimet e tyre, Kosovë u evitu konflikti i cili do të në ato rrethana kishte mundësi që të rrezikonte edhe qenien biologjike të shqiptarëve edhe etnikumin shqiptar në Kosovë. Se ai ishte qëllimi i politikës serbe. Në kërcënimi i Kreshlindjeve, i bën nga George Bushi, u bë pasi ai pa takim me të gjitha aliat evropian, me fuqi me ndikim diplomatik dhe politik në Evropë dhe në botë, duke përfshirë edhe Rusinë, duke përfshirë edhe Turqinë, duke përfshirë edhe Greqinë. Ai njoftoi se në rast të një konflikti në Kosovë, provokohet nga Serbia, bashkia ndërkombëtare do të ndërhyjnë ashpër për arsye se 2 milion shqiptar nuk janë të mbrojtur dhe nuk kanë asnjë sistem ushtarak organizativ që mund mbrojë nga pastrimi etnik. Në farë mënyre, Bushi me kërcënimin e Kreshlindjeve e kërcënoi Miloševićin dhe qeverinë Jugoslave, po të njëjtën kohë takimi Ibrahim Rugovës me sekretarin e shtetit Igor Belgar në selinë e NATO-s, që ishte takimi i parë në institucionin e NATO-s, ju ka trash Ibrahim Rugovës në rast se një provokim ushtarak, një provokim i rëndësishëm ndodhur nga ana shqiptare, nuk do të ketë përkrojen e amerikanëve. Për arsye se politika hegemoniste e Miloševićit është që çështën e Kosovës nga zgjidhja e statusit politik të 2 milion shqiptarëve të kanë çështje humanitare duke larguar një pjesë në Shqipërinë e Veriut dhe një pjesë në Maqedoni, duke pasur një marrëveshje interne Miloševićit me Gligorovin, presidentin maqedon, që në rast se një ndërhyrjes që shqiptarët i largon dhe të shkatërron kompaktësinë etnike të shqiptarëve në Kosovë. Për fatin e mirë kjo nuk ndodhi, për fatin e mirë është për të nuk ndodhi aja politikë që në vitet 90-ta për kundër lundës vrasjes që kanë qenë të pandërprerura, brutalitetit të pandalshëm i serbëve në Kosovë ndaj shqiptarëve, ndaj aktivistëve, ndaj njerëzve, personalitetet e ndryshme, pastrimi etnik nuk ndodhi që ishte qëllim i politikës së Miloševićit dhe i serbëve për arsye se vazhdimisht dhe historikisht për Serbinë dhe politikën serbe problematika që janë popullësia kompakte shqiptare dominante në Kosovë, aja e ka pengu gjithmonë do më anë shtetin serb me administru Kosovën. Ka posër tentativa për mobilizim të shqiptarëve në vit, fillimit e vitit 90, por në një farforme më pas u shuan, të thejmë, ose kaluan në heshtet të plot. U bën një farë jetese nga vitet e 90-ta deri te konferenca Daytonit, një pritje që çfarë do të reagojnë faktorët ndërkombëtar. Ka pasur opinione të ndryshme që lufta ka qenë në kohë të ndryshme apo në kohë të pa kohë, apo ka qenë e vonuar, ka qenë e hershme. Cili është opinioni juaj lidhur me këtë? Në Shqipëri, pas orës e pluralizmit në Shqipëri, në zgjedhjet e para demokratike fiton Partia Socialiste. Është një realitet se qeveria Kosovës në ekzil ishte pajtuar dhe kishte marrëveshje me presidentin Ramiz Alia për në rast një konflikti që të ndihmohet shqiptarët e Kosovës me luftë dhe me mjete ushtarake që posedonte. Mes kujt dhe kujt? Ka qenë mes në Muzga, ka qenë Ramush Tahiri ndjeri tash, ka pjesë atij takimi e asaj marrëveshjes, për arsye se në qeverinë e përkohshme të Kosovës
qeveria shqiptare dërgon një këshilltar që të ketë informata dorës të parë nga vetë aktiviteti qeverisë në Exil. Dhe ata qeveria Ramizalis ishte për të ndihmuar. Mirë për ndryshimet që ndohen politike në Shqipëri, dhe arja e Sali Berishës, politika shqiptare ishte ma miqësore me prendimin, dhe Berisha ishte ma i përpekt në raport me sugjerimet amerikane. Dhe është realitet, se dhe sot ka dëshmitarë që kanë qenë në stërvitje ushtarake, se arja Berishës i kanë ndërprej aktivitetet ushtarake të shqiptarve që kanë qenë grupet e para që kanë shku për të mobilizuar për një rezistencë aktive ushtarake kundër Serbisë. Thuhet që ka pasur edhe presion nga bashkia ndërkombëtare për mos fillimin, ato që thatë që... Po, Berishës, Berishës ju kanë, diplomatët amerikani kanë kërkuar që në këto rrethana, dhe në këto momente nuk duhet të ketë aktivitet ushtarak që provokon Serbinë e Kosovë për arsye se rrezikohet popullësia që të mbetet Kosovë, është me rëndësi të ruhet Kosova me shqiptarë, me popullësi shqiptare. Në rast të një konflikti nuk ka përgatitje nga prendimi dhe përgjegjësia do të jetë e juaj. Edhe ministri i Foreign Office të Anglis, Douglas Hurd në Prishtinë, qartë u ka treguar, nëse hynë në konflikt ushtarak, na nuk do t'ju përkrohemi, na do t'ju quajmë me terrorista. Në gjithatë pritjet e shqiptarëve kanë qenë deri te konferenca drejtorit. Me pas disi u dukën shqiptarë të lënë anash. Si qëndrën e vërteta? Konferenca drejtorit është e arsyeshme zhgënjyse. Deri me konferencën e drejtorit rrugova politika lëtëkës se rujti një ambient, do mëhon me kërkesa o të momentet që do të zhjithë dhe qështja Kosovës me mjetë të pasore. Mirë, po pas vendime o të konferencës e drejtorit, shqiptarët ishtë një arsyeshme të zhgënjyar në Kosovë, për arsye se u injorun dhe Miloševiqi nuk bëri kompromis asë që të përmendet emri Kosovë. Ashtë për të veçuar dhe ashtë me rëndësi të thuhet se dhe ma shgënyu se eshte për arsye Jugoslavinë e Tretë, që në përbendë të Serbia, Moli, Zi dhe ma ishëm fatkisisht, fillun që të njojnë edhe shtetet evropiane, duke përfshirë Francën, dhe shumë shtetet e tjera. Mirë për fatin e mirë të shqiptarëve të Kosovës, Amerikanët kishtë një qasje tjetër. Në Amerikanë në sankcionet e vendosë, ndaj Federatës që Jugoslavë kishtë në betur e lanë në aktive murin e jashtëm të sankcionet. Po është me rëndësi një dokument gjatë ullumtimeve të mija në arkivin e presidentit Bill Clinton, kur në analizën e CIA-s thuhet se Kosova në pyetjen e strop Talbotit se çka ka ndodhur me Kosovën, çka do të ndodhë, Talbot është zëvendësekretari i shtetit amerikan, thotë se Kosova është interes suprem i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe me preashtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një farë mënyrë evropian veç u pajtuan me marrëveshjen e Daytonit, dhe ishin në rrëmullaksim, sidomos gjermanët kanë qenë dhe Kinkelli ka qenë shumë aktiv që të kthehet një autonomi dhe të bëhet një kompromis dhe të përmbyllet kriza në hapësirat e Jugosllavisë. Amerikanët patën një qasje me të drejtë dhe një qasje më të avancuar në raport me diplomacinë evropiane, ndërsa rusët insistuan me çdo kusht që të ruhet suvereniteti i Serbisë mbi Kosovën dhe Kosova të zgjidhet me një autonomi kulturore. Me këtë ju premtua edhe Miloševiqi në takimin që kishte në Moskë, ju premtua edhe nga ministri i jashtëm rus se në Kosovë nuk do të ketë kompromise. Viti 1997 është vetë i kthesës të madhe historike për popullin shqiptar dhe për Kosovën. Kosova filloi që të del në sipërfaqe të tavolinave të rreza të fuqishme ndërkombëtare. Ku shihet si pikë kthese apo thyrje status quo? Si u formuli status quo nga viti 1990 deri pas konferencës së drejtorit, pastaj filluan zëra të jenë kundër asaj përcaktimi që ishte përcaktuar popullin shqiptar, kishte zëra radikalit të cilë mendonin që duhet të thyhet kjo status quo. Ku shihet si pikë kthese në krahun tjetër televizion shqiptare? Pikë kthese e pakthyeshme e lëvizjes sonë për liri dhe moment shumë e rëndësishëm i ndryshimit domethënë politikës, rrëmjes së politikës paqësore dhe fillimit një politike më aktive, më agresive drejt zgjidhjes së çështjes së Kosovës mund të merret maj i vitit 1997. Rrëmja Luan Haradinaj, dhe arja një grupe të njerëzve me personalitete më të fuqishëm të mërgatës, të cilët e kanë përfaqësuar nacionalizmin shqiptar, të cilët kanë qenë domethënë për ta ka kompromis ka qenë vetëm liria Kosovës, të idealistëve, që dhe natu rëkona të fështira, kur Jugoslavia, kur Serbia i kishte gjitha kapacitetet dhe ushtarake të ishë Jugoslavisë Republika i kishte morë në teritorin e vetë,
Romja Luan Haradinës ishte e shkëndija e lirisë se çështja e Kosovës do të shkon drejt Gjakdheos, mirë po kompromis nuk do të ketë pa lirinë. Orga e shumë njerëzve, personalitete nga mergimin, nga Shqipëria, o hyrja në Kosovë, aksionet e koordinuara të ushtrisë shërimtare të Kosovës të pranverës së vitit 1997 në disa pika policore, ushtarake, sërbe në Kosovë, ishin si sinjale për diplomaci ndërkombëtare, por ishte edhe për faktorin e mbrëmshëm që do të ndryshon strategjia për arsye se nuk mund të pajtohen shqiptarët me një status kolonial dhe një pushtim që i bere Miloševiqi duke muar drejtat ma elementare. Orga e... Kishin informacione shtetet e ndryshme lidhe me këtë levizje të vitet 97? Po, ndëgja, disa përshamë Amerikanë kanë qenë matë informunë se vetë shqiptarë. Në falë një piesë e politike shqiptare që ka qenë Kosovë, po ta të regoj letrën e kinë letrën e përkujnë qeverisë të Kosovës. Kanë qenë disa aksionet vitet 92-93, edhe qeveria Kosovës e ban një shkrejt shpiz dëbarë, është e protokollune, e registrune, i drejtuat këtë se grupet nacionaliste e sërbe janë të i provoku, edhe të i vra me zveti, kjo ka ndodhë në drenas, edhe lutëm që me ndërhyjë mos me lomu eskalu Gjakdheoja. I kërkojnë, ndërsa Amerikanë kanë pas informata se nuk kanë qenë grupet të sërbe me zveti, pa ato ka qenë aksionet e njerëzve të cilët kanë pas qëllim lirinë e Kosovës dhe strategjia aty ne ka qenë ndryshme nga politika paqësore që ka udhëheqë që... Dijen cilët njerëz kanë bën këtë sulme? Po, dijen edhe njerëz që kanë bën sulme, po kjo është e më e njohur tash këtu rrethona, po është letra është e përkthyer edhe në gjuhën shqipe e kam, domethënë që qeveria e Kosovës njerëz ndaj që kanë njohur, që kanë atun këtë ambient, ajo thotë se është rezultati i forca serbe, gjë që nuk ekziston, kjo ka qenë realiteti ka qenë ndryshëm. Amerikanët marrveshja për arsimin e pas vitit e Sheni Gjido, në vitin 96 një delegacion i LDK-së viziton Washington dhe kërkon kompromis, kërkon ndërhyrje për arsye se autoriteti i lëvizjes paqësore kishte rënë në pikën 0 dhe kërkon diçka që të shpërblihet për shkak se kishte një ndëgjshmëri në raport me diplomacinë ndërkombëtare dhe ishte zhgënjyse për opinionin e mbrëmshëm. Rrymat më radikale që kërkonin me çdo kusht lirinë dhe dinamizimin e kërkesave shqiptare duke përfshirë edhe rezistencën armatosë ngjanin përkrahje më shumë për arsye se politika paqësore nuk u shpërblye dhe si rezultat i kësaj qeveria amerikane e angazhon Sheni Gjidion për arsimin. Gjatë vitit 97, mos implementimi i kthimit në objektet shkollore i nxënësve studentëve shqiptarë, defektet që ndodhen në atë marrëveshje, duke mos përfshirë fakultetet e specifikat e caktuara, e rriti frymën e revoltës. Dhe si rezultat i kësaj, filluan edhe studentat të bëjnë protesta për kthimin e objektet të tyre shkollore. Për herë të parë në vjeshtë në vitit 1997, grupi kontaktit e viziton Prishtinën. Dhe në takim që kishte me presidentin Rugova, me faktor tjerë politikë, partive tjera politike, po tukë e përshirë dhe studentat, grupi kontaktit kërkon të me gjithdo kosh që të ruhet një frym, që të ruhet fryma paqësore dhe që në asë një mënyrë mështë provokohen protesta dhe forcat sërbe. Vendosmëria studentve ishte për të iksoj, dhe protesta paqësore në të torit, që në një këthes në dinamizimin dhe ndërkomtarizimin e qështës e Kosovës duke i shqetsuar dhe gjitha organizata ndërkomtare duke reaguar se 2 milion shqiptarë nuk e gëzojnë drejten që ti gëzojnë arsimimin në objekte tyre shkollore. Ashtë për të theksuar se një rëndësi të veçantë dhe një rol të veçantë gjatë vjeshtës së vitit 97 kishte edhe takimi edhe angazhimi i ministrit të jashtëm francez dhe gjerman, Uwe Wedren dhe Klaus Kinkel, të cilët e kishin një plan konkret për Miloševiqin dhe Ibrahim liderin presidentin Rugova që të implementohet një autonomi dhe një marrëveshje paqësore duke bërë kompromise edhe nga ana e Serbisë po nga ana e shqiptarëve. Ai ka hopta se s'do të ketë pavarësi dhe në farë mënyre që na do të kemi një kompromis autonom për sugërimin e drejtave të tyre në kuadër të Jugosllavisë, që ky plan ishte refuzuar nga presidenti Rugova, po ishte refuzuar edhe nga Miloševiqi se nuk kapacitetet e autonomisë që parashenë nuk i pëlqenë qeverisë së Beogradit. Vitin 1998 krijon realitet të ri. Do të thonë tani është një realitet të ri që Kosova apo në Kosovë lind ushtria shkrimtare e Kosovës, cila është në syrin diplomatik. Formimi i kësaj guerrile, ta themi, kësaj ushtrie, so ishin të njoftuar me këta, sepse tani ndryshon gjendja në mënyrë radikale, ndryshon 360 shkallë.
Vitin 97, vjeshta vitin 97 që na i këthes në diplomacinë ndërkombëtare të cilat I detyruan që të involvohen me zgjidhjen me çështjen e pazgjuar të Kosovës, dalja publike në Llaush të Skënderajt e ushtrisë e përfaqësuesve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës ishte marrë nga analistët e shërbimeve të huaja duke u raportuar diplomatëve se në Kosovë ka një rrjet të organizuar të njerëzve të cilët dojnë të bëjnë rezistencë ndaj forcave të Milosheviçit për kundër kapaciteteve të fuqishme që kishte ushtria serbe, pushtimi dhe brutaliteti tyre ishte aq I padurueshëm sa popullësia do të mobilizohet. Ishte një paralajmërim për diplomatë se do të ketë mobilizim të shqiptarëve. Mirë po, vitin 1998, ordha e Gelbardit, përfaqësuesit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, presidentit Amerikan për Ballkanin, sidomos për Jugosllavi, vizita e tij në Beograd, dhe sinjali se mund të më vendosja legitimitetit dhe shtetit në farë mënyrë viza që u ajë Miloševićit për ndërhyrje në Kosovë, në farë mënyrë e hapi kutine e problemet të cilat I barte në mbranda problemi dhe qështja Kosovës. Ashtë shumë e rëndësishme të veqohet se diplomacia ndërkombëtare e krizën e Jugoslave e Kosovën e nxjerrën e pa me takimin e Gelbardit me Miloševićin. Por edhe hapja e zyres informative në vitin 90, pas vitit 96, në qeshorët e 96 në Prishtinë, në Kashtrasi. Ishte një para përgaditje se Amerikanë do t'jenë të involuar dhe të implikuar në zilën e qërqës të Kosovës, dhe ishte për e nevojshme që të kenë informata nga dora paro nga personat kompetent të besushum të tyne, që do mëmë pas vitit 96, gjdo imësin, gjdo zhvillim politik që ka ndohë në Kosovë, ka qenë raportuar nga në Departamentin e Shtetit dhe informatër kanë qenë sakta me gjitha levizjet e ato që ishën e kundërshtim me politiken paqësore dhe që humben shpresën nga politika paqësore për arsye se nuk u shpërblyen në konferencën e Daytonit. Mirë po, ushtria qëllimtare Kosovës, vitin 98, rasti e Ilihoshanit, masakra Ilihoshanit, sulmi ndaj familjes emblematike të lirisë të Kosovës, familjes Jashari, I ngjalli fuqit e botës, dhe I bashkoi diplomacitë që të reagojnë në drejtim të brutalitetit dhe të mizorive të forca policore ushtarake të shtetit sërbë dhe të Miloševićit. Pas marsi vitit 1998, që ne këthesën matë mëllë historike, ndërsa vendimet matë transishmet për historinë diplomatike të Kosovës janë marrë në grupin e kontaktit, I cilë u mbajtë në Londër. Aty u dënu runa dhe brutalitetit sërbë, u dënu gjdo unë nga gjdo kohje që vjenë, mirë po ishte dëtërmisht, Kosova duhet të ketë një zgjidhje dhe nuk guxojmë të lihet ky status në e shqiptarve, statusi politik I Kosovës, duke pas disa konsekuenca se Jugoslavi është suverenitetin Jugoslav, mirë po vendimet ma historike janë edhe të grupit kontaktit të vitit 1998, marsit 1998, për arsye se ato e obligun diplomacinë ndërkombëtare duke vërshirë edhe rëset, edhe gjitha fuqitë relevante diplomatike që çështja e Kosovës duhet të zgjidhet. Edhe vendosja e sanksioneve shtesë, vendosja e disa embargo për qeverinë Jugoslave, dhe miratimin e rezultat në këshillin e sigurimit ishin të gjitha në drejtim të zgjidhjes së çështjes së Kosovës. Ku qëndronin diplomacitë ndryshme, evropiane dhe amerikane, ka shi problemi tani të krijuar në Kosovë? Kemi po deklarata të ndryshme nga zyrtarë amerikanë, për shembull deklaratën e Holbrookit me Lumhazion, kemi po pastaj edhe për zona të ndryshme të cilat spore kanë ngritur si shqetësim, më pas doli që të jenë përkras I kauzës shqiptare. Ushtria shërimtare e Kosovës në fillimin e vitit 1998 u pa me një skepticizm, sidomos evropiant, evropiant, gjermant dhe francez ishin për ndërprerjen e financave të tyre. Në vitin në pranverë vitit 1998, diplomatët evropian I raportuan amerikanëve duke marrë gjitha llogaritë dhe gjithë personat të cilat ishin mobilizuar që të ndihmojnë ushtrinë shërimtare në aspektin financiar, I dërguan informatat në Washington. Washingtoni I nuk I përfilli kërkesat e tyre që të ndalet financimi dhe fuqizimi I ushtrisë shërimtare të Kosovës. Do të thotë nuk ka ndodhur rastësisht. Është për të theksuar se edhe gjatë politika hezituese, franceze dhe gjermane ka qenë qysh në fillim dhe drejt zgjidhjes së çështjes së Kosovës drejt. Mirë po ka qenë angazhim i kryeministit britanik Tony Blair, I cili ka punuar vazhdimisht me ta
me sugjerimin e shtëpisë së bardhë që të binë francezët ose të binë gjermanët që të jenë në krahun tonë, në krahun e një e drejtë. Dhe thënë që diplomacia britanike ka qenë më avancuar ka shi Kosovës? Qështja Kosovës është në prizmin e tri diplomacive. Diplomacia më avancune ofër kërkesa të shqiptarëve, të lirisë, dhe të një shteti të Republikës Kosovës, ose të një suverenitetit Kosovës, ka qenë diplomacia anglo-amerikane. Ndërsa diplomacia evropiane ka qenë hezituse, ka qenë për një autonomi dhe ka qenë gjithmonë për kompromise me rëset. Ndërsa Rusia, Greqia dhe disa aleat tjerë kanë qenë për një Kosovë në kuadër të suverenitetit serb. Ka qenë politike cila nuk e ka po Kosovën jashtë orbitës e shtetit serb. Unë deshta me të mi vequ veç një moment. Pas vitit 91, ju ka thonë Ibrahim Rugovës nga kancelari austriak, ish-kryeministri Alois Mok, ju ka thonë tërëq, se na e njohëm probleme dhe qeshën shqiptarë në Ballkan, por nuk kena kapacitet e fuqi që të ndërhyjmë politike struse në Ballkan, për arsye tradicionalisht aja ka vendosur rreth Ballkanit dhe shtete satelite e slave në Ballkan, dhe vetëm amerikanët mund të bojnë një zgjidhje, kanë fuqinë që të bojnë zgjidhjen e drejtë të çështjes së Kosovës. Edhe politika jo rastësisht, do të thonë në farë mënyre Ibrahim Rugova dhe ideja e tij drejt Washingtonit e ka ndërtuar atë infrastrukturën diplomatike të shtetit të Kosovës. O kjo është e rëndësishme, o jashtëzakonshme për diplomacinë, për tarmën e Kosovës. Do të thonë miqësia me Perëndimin, vendosmëria, palekundja në raport me Washingtonin, sa ai ka fuqit, na kërkojmë zgjidhje nga Washingtoni, nga amerikanët, ka qenë jashtëzakonisht domohonse, ka qenë jashtëzakonisht në interesat tona, dhe rujtja raporte me fuqitë perëndimore dhe me shqybeat, ka qenë në interes të Kosovës. Ka qenë Rusia në atë kohë në pikën më të dëptë, të themi në atë kuptimin e fuqisë e saj, apo ka qenë loja diplomatike mes shteteve që të tregohet Rusia e tillë sepse ka shi një luftë edhe që është bërë, këtu Rusia është dëgjuar me zëra shumë pak, ka shi diplomacive tjera, si qëndra në vërdetë këta. Rusia asë tradicionalisht, prej traktatës e në Stefanët, edhe ma heret, edhe ma vënë, asë njëherë në Balkan nuk u vendosë pa ndikimin rësë. Është hera parë që Rusia nuk u pajtu me marveshën e Rambues, nuk u pajtu me ndërhyre ushtarake nda Jusavis. Mirë po, nuk u pytë. Dhe ma hera parë që u boni marveshën ndërhëmtare për Balkanën, nuk ka pas fuqin ushtarake dhe ndërhyre në fuqis diplomatike që të pengën, ka qenë marveshja e Rambues dhe rasti i Kosovës. Këtë e këtë edhe presidenti Putin ma vanë para studentën në Universitetin e Berlin, në disa universitetet se është tjena kënë, i këna mbet bërqë diplomacisë o Balkanit në shpërbërën e Jugoslavisë që nuk i këna parduar, së këna qenë shteti konsolidun me kapacitetet duhra që të ndërhym dhe mu stëllojnë përëndimin që të ndryshon hartën politike të Balkanit. Do më Rusia tradicionalisht i ka përkra, tradicionalisht i ka mbrojt interesat e shtetë e Slavën e Balkan. Fati jo një mirë që nuk ka qenë e konsolidune dhe nuk ka qenë edhe pse nuk u pajtu, nuk e ka pas fuqin për herë të parë që të ndërhy në marveshën e Rambujes dhe në ndërhyrë në ushtarake që ka ndodhë në basë kapitullit 7 të Kombët Bashkura për ndërhyrë në ushtarake në Kosovë për katastrofën humanitare që ka ndodhë. Rusia edhe sot, edhe në kaluren, ka qenë vazhdimisht për krase e pa rezervë e politikës e Serbisë dhe të Miloševiqë në Balkan. Pra arsye se satelitet slavë, edhe kërë formu shtetet, kërë kanë bëhë kompromis me Turqinë, i ka zgjeru geografikisht, o i ka kërku që sa më të fuqishëm që t'janë prezencë a shtetet slavë në Balkan, Rusia ka ndikimin më të fuqishëm, e është më ofër Evropës përëndimore. Një pikë këthej se, profesor, a mund të shohëm si konferencën e Rambujes edhe pranimi faktuaj të ushtarak, përfaqësimin e këtë konferencë, është një ndër kthesat të cilat shtetet aleate, diplomacitë perëndimore nga ajo kohë kanë gjetur, bashkëpunuar dhe kanë pranuar ushtrinë shtetërore si faktor. Është mirë për muslimet bërë që edhe shikuzve të juaj takimi në shpinë të barë, në shpinë e barë i prirë nga presidenti Rugova në majtë vitin 1998, ka qenë kthesa më e madhe diplomatike për herë të parë në shtëpinë e bardhë, mënyrë zyrtare. Në agjentin e shtëpisë së bardhë është lideri shkruan aty në lideri i shqiptarëve të Kosovës. Do të thotë një pritje në takim zyrtar nga presidenti i Superfuqisë i Shteteve Bashkuara të Amerikës Bill Clinton.
dhe aty është premtuar se Kosova nuk do të shpëtojë, Kosova do të zgjidhet çështja e Kosovës dhe ka kërkuar maturi dhe pjekuri, por edhe kërkesat e shqiptarëve në stenogramë kanë qenë në adekuat në raport me kërkesat e shumicës për liri dhe për ndaljen e brutalitetit të forcave serbe. Njëjtën kohë në qershor, për arsye se në Ballkan janë ngërshetu politika e shqiptarëve dhe politika ruse tradicionale historike. Na kena qenë vetëm një fush betej, ndërsa të njëjtën kohë Milošević ka vizitu Moskën edhe Kremlinën. Jelcini kërkon që të zhduk kushtrinë qëllimtare të Kosovës. Milošević i premton se ka kapacitete ushtarake që të shkatërrojë të gjitha zonat të cilat ishin zonat e lira, sidomos Duhagjini, Drenica, Jezerci, që pas gjatë verës vitit 1998 ka qenë ofenzivë gjakatare. Mirë, po të njëjtën kohë me 18 qershor, në mes të qershorit Këshilli për Siguri Kombëtare i sugjeron presidentit Bill Clinton që të njihet politikisht ushtria qëllimtare e Kosovës dhe përfaqësues e ushtrisë qëllimtare të Kosovës të jenë pjesë e delegacionit të grupit të shqiptarëve që do të marrin pjesë në negociatat për statusin politik të Kosovës. Aty legjitimohen, amerikanët e legjitimojnë ushtrinë qëllimtare të Kosovës dhe analistët i sugjerojnë presidentit dhe departamentit të shtetit se ushtria qëllimtare duhet të jetë faktor kryesor i bisedime për almërinë e statusit politik të Kosovës. Derisa Milošević e përdor makinerinë ushtarake duke vrarë grafë, fëmijë, duke vrarë shumë komandantë eminent të ushtrisë shërbëtare të Kosovës, duke zona, duke fshatra të tërë, duke i djegur, në tetor vizita e Clintonit në Moskë e informon Jelcinin se Milošević do të ndalet edhe me anë të përdorimit të lundës të forcave ushtarake të NATO-s në rast se nuk e implementon marrëveshjen e paqes për Kosovën. Kapitulli amerikanët i sugjerojnë diplomacisë angleze qysh në gosht vitit 98 pas brutalitetit anëmban Kosovës të forcave serbe që të punojnë kombe të bashkuara me aleatet për të miratuar rezolutën një rezolutë e cila do të lejonte një ndërhyrje në kuadër të çështje humanitare. Dhe nuk ishte ndodhur rastësisht, ishte para përgatitje për ndërhyrje, për arsye se kompromisi rus nuk vente asëse në të të miratuat për një ndërhyrje ushtarake ndaj Jugosllavisë. Edhe vitin legitimiteti ushtrisë qëllimtare ishte bërë pikërisht nga amerikanët. Amerikanët i kanë tërheq Ibrahim Rugovës se duhet të përfshihen në grupin negociator edhe përfaqësues politik të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Me qenë se jemi këtu në Malishevë, është moment se Lidha Demokratike ishte ndarë në vitin 98 në dy grupime, një grupim i cili ishte besnik i Rugovës dhe i politikës paqësore, dhe një grupim që përfaqëson Rugovësit politik, kërkonin një politik më radikale dhe një farë mënyre pretenduan se do të jenë si përfaqësues politik të krahëve të luftës. Mirë po ishte Malisheva dhe takimi Kristillit me disa komandantë dhe pas se vizitoj Drenicën, Malishevën, Duhagjinin, dhe i murë gjitha informata, a i sugjeron që qeverisë amerikane se përfaqësues politik të ushtrisë qëllimtare duhet nxjerrën tjerë nga vetë ushtria qëllimtare, jo nga partitë politike të cilat kishin mësuar çarje dhe grupimet e ndryshme, për arsye se u formua një subjekt tjetër politik nga Lidha Demokratike. Cili ishte ky mesazh? Mesazhi që përbashkësinë ndërkombëtare, përfaqësimi i Kosovës, ose roli i ushtrisë qëllimtare në marrëveshjen e Rambujes. Ishte mesazhi që ishte faktor ushtria qëllimtare e Kosovës? Ushtria qëllimtare e Kosovës nga qershori vitit 1998, vizita e Richard Holbrooke-t në Munich, nga takimi Kristillit në Malishevë, në Drenicë, në Anëmban me përfaqësues politik, ishte legitimitet dhe ishte faktor dhe mesazh se ju keni përkrahin ton, keni arsyet e juaja dhe na do punojmë drejt një konferencë të përbashkët që të arrihet një marrëveshje paqësore. Mirë po, edhe në vendimet e Këshillit për Siguri Kombëtare të qeverisë amerikane ndër faktoret për paqe, për faktoret kryesorë, mesin e tre faktorëve për që të arritet paqja në Kosovë, ishte ushtria qëllimtare e Kosovës. Amerikanët e kishin profilizuar dhe filluan që ushtria qëllimtare e Kosovës të merre edhe përgjegjësi nga edhe mesazhe nga diplomatë amerikan për rrethana dhe raste të caktuara. Nuk ishte lehtë të udhtohet në Rambuj nga delegacioni i përfaqësuesve politik i ushtrisë qëllimtare të Kosovës, kur pika 5 e garantonte suverenitetin e shtetit Jugosllav. Për arsye se ushtria qëllimtare e Kosovës luftonte për një Kosovë të pambarë dhe sovrane.
Dhe nuk ishte rastësisht edhe kundërshtimi Adem Damaçit ndaj pikës 5. Pra arsyeja se ato pikat e panegocueshme, në ndër pikat e panegocueshme ishte edhe sovereniteti i Jugosllavisë. Mirë po, për shkak që treguan vizion, treguan diplomaci, treguan miqësi dhe afërsia e përfaqësuesve të shtetit shërimtar të Kosovës me diplomat amerikan Rambuj ishte vendimtar edhe për lirinë e Kosovës edhe për tarën për ndërtimin e shtetit të Kosovës. Domthonë amerikanët i kanë pas faktor paralel faktor në krajt politik, drejtorinë politike të shtetit shërimtar të Kosovës dhe drejtorinë lidhën partisë politike. Ka opinione të ndryshme, tani Kosova është e pavarur, jemi 22 vite pas luftës, ka ende opinione të ndryshme, mendime të ndryshme që shprehen që faktori ndërkombëtar ka qenë vendimarrës në lirinë e Kosovës, ka të tjerë që thonë faktori UÇK ka qenë vendimarrës në lirinë e Kosovës, ka të tjerë që dhona ndaj popullsisë civile ka bërë që të jemi në këtë ditë, apo janë të trija këto të gërshëtuar mes vete, apo si e konceptojnë këtë? Po, ndërgja, na nuk do të mu varfru, se jem të varfru, me kanë veç që kjo pol ose kjo pol e prunë një liri. Do me kanë, liria Kosovës o rezultati shumë brezav. O shte o aty në gjallë të tetës, o shte o aty në të vitëve shtalaj të universitetet, o shte o i vitë e akademis, o shte o i gjeneras të dhe nishës, është një histori e dëmatë që ka vazhdu një kontinuitet i vazhdushëm i përpjekje o për liri. Mirë po, është shumë e pa logjikshme të thuhet se na kishëm pas kapacitete ushtarake o mundësi pa kombinimin me diplomacinë ndërkombëtare, pa një ndërhyrje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pa një përkroja anglo-amerikane, më është deri ku jemi sëtë. Na kena mujtë krejtë me mbet luftë 10 vjetë, edhe 20 vjetë me vazhdu rezistenca jonë me qëto kapacitetet vogla që i kemë pasë, mirë për na nuk kena mujtë me bo, na historia jonë nuk në anje si popull agresiv që i kemë sulmu, po na gjithë mujtë një në konë vetë mbrojtje si vëllësi. Por nëse shumë këtë këndështrimin tjetër, a kishë posë shkasë bashkësia ndërkëmëtare të intervenoj pa luftën? Jo, pa luftës kishë posë, pa këto kanë dullë me ku, këto kanë qenë, dhe më gjitha kanë qenë, kjo finale ka arë se rezultat i diplomacisë, i kombinimeve, i shterjes rrugës paqësore, ata vetë kanë vendosë se kanë përkroka që janë politika miqësore e Amerikanëve me Ibrahim Rugovën. Edhe sugjerimet Ibrahim Rugovën ka qenë i përpekt në raport me alat përëndimor rrëh dinamizimit të Kosovës, edhe referendume për parësi, edhe zgjedhjet e lira, edhe arsimit. Gjitha kanë ndodhur për arsye se i kanë tregu edhe Ibrahim Rugovën gjatë vitin 92-93 një pjesë e shokëve të tij. E kanë lotë vetëmund për arsye se e kanë marrë informata se çështja e Kosovës do të zgjatë, nuk ka zgjidhje afatshkurte, nuk do të jetë gjatë mbrana vitit ose mujt. Mirë po i kanë sugjeruar se kriza e Kosovës do të zgjatë mbrana në kuadër të një dekadës, edhe problemi i Kosovës do të jetë për fund. Mirë po ka edhe dinamizimi i ushtrisë shërimtare të Kosovës, ka qenë nxitje nga diplomat, të kujtohet që thotë diplomatës për du mi përmen me emën që atë nuk e kam shkopin ma gjeko në mizgjith problemet e Kosovës. Dhe ma është një nëzitje, e është një bashkëzim, është për të përkullur para veprimtarë, para adhëtarëve, para idealistave shqiptarë që kanë qenë prendim, që kanë qenë këtë dhe që liria Kosovës ka qenë e pa kompromis. Në gjithat nëse shumë diplomacinë në rrugovjane, shijet që ka qenë një besnikri ekstreme ndaj diplomacisë amerikane. Po, na nuk kena ka asë fuqi ushtarak, asë fuqi politike. Na fati malë joni që i kena ditë me ndëgju e omilu rolin në raport me faktorin ndërkomtar, me miqëtuar, me anglo-amerikanë. Së kur të keshëm njerit që nuk runë të raportet e mira, na rëzikonëm e lirinë, rëzikonëm edhe miqësinë me ta. Edhe ata që janë refugjatë, në vlacë, ata qdo kush ka... Për ata ka ndërhyrë Kosova, e ata janë komandanta në kuptimin e asaj që dëmo ndërhyrëja për qeshtje humanitare, ka qene planifikune, për arsye se marë si vitit 99, në Kosovë brutalitet dhe mizoria, forca sërbe ka kalu në ekstremitet nga raportet që i kanë marë. Të gjitha në gjarët e cilat i diskutumë, gjatë këti emisione të oponë që kanë shku në një formë paralele me bashkësinë ndërkëmtare, me diplomacinë ndërkëmtare, por në fond 22 vite pas, e shumë një diçka që është kriju gjikata speciale. Krejrë të ushtrisë krimdore të Kosovës janë në parabërgim. Në këtë gjikata speciale, liria Kosovës, e thamë edhe ju, e thamë bashkërështë, që është pjesë për bështë e gjitha elementet. E faktorve, t'jashtëm, jove që në atë po. T'jashtëm, gjitha këtu.
Edhe e foshnjës, edhe ati në alë vjetë. Faktorit kohet dhe gjitha. Qëfar përndodhë me gjikotet speciale, ku krejrët e ushtrisht lejmëtore të Kosovës, aleat e bërësisë ndërkomtare, së të janë në parapërgjëm? Unë jam historian. Unë ardha e lirisë të Kosovës në tregun tonë ka pru shumë libra. Oshtë për fatën e keqë. Na du të me qmitizu historinë e nacional folklorizmet. Nuk kem nevoj për folklorizm, nuk kem nevoj për legenda, nuk kem nevoj për personalitetat gjallë. E unë e këm pa shumë të kurje, shumë libra, ma shumë ju kanë shru komandantëve o personalitetet gjallë se sa njerës që kanë fliju dhe jetën për Kosovë. Kjo ka qenë diqka e dëpt për mu, ka qenë dëman një e papranushme për një shkenstar të mërfeld që të shkruat për ekspersonat, ekspersonalitetet edhe të përshkruat gjallë. Na e dim që fuqin e o kapacitetet tona, dëman Serbia ka ushtru gjenocid në Kosovë, ka bo masakra, ka vra fëmi 6 muj, ka vra gro 7 zona. Nuk e na pas kapacitete për kunder vullnetit mirë të ushtrisë shërimtarët, prindve tonë, vlazëve tonë, motra tonë që janë bashkan gjitë, fuqia saj ka qenë limitunë në raport me fuqinë ushtarake të Serbe. Na kena qenë vetë mbrojti, nuk kena lu rolin e që kena pas kapacitete me bo krime, që kena pas kapacitete me ndërhyjnë teritoret vullësisë të përzirë, ose një solëm dhe një regioni Serbë në Kosovë, ose një fshati. Kretë këto, sëtë, dëmanë, mas dy dekada, marë më pytje më dënu ushtria shërimtare Kosovës që ka qenë aliate shtetëve bashkurat e mërisë, ka qenë aliate faktorin ndërkomtarë diplomatik në Rambuj, ka qenë aliate prendimit, ka qenë aliate ndimse për mënalë gjenocidi dhe masakrat serve është jashtëzakonisht e paprenushme. Mu nuk umullimet në individ, e ushtria Amerikani është ushtria me fuqishme në botë. Individualisht një ushtar gabën, e mërë gjukata e dënën, e dhe që në bërgë. Individualitet, nuk umullimet asë një individ që ka botë diçka që është e patolirushme për mu denu si individ. Mirë, po kur nuk mu pajtu, mu denu sistemi komandu si ushtrisë shërimtare të Kosovës, për arsye se ushtria shërimtare Kosovës është bazament i lirisë të Kosovës. Na si popull nuk mujna qatë vlerë, nuk mujna qatë sakrificë, të prindve tonë, të fmive tonë, vlazëri tonë, sën mi leju që mu denu sistemi komandu. Sistemi komandu si ushtrisë shërimtare të Kosovës, është mu denu është shumë e papranushme. është e papranushme për kuvendin e Kosovës, jo që ka pas fuqin mindalë, po duhet miloni dokument kërë u qujtë ndërmore kriminale, kuvendin e Kosovës u duhet me reagume në rezolutë, me honë për neve, është shumë e palëgjekshme një dokument nuk ka metë në sirtarët ose në arkivin e një hullumtusi që ka denu kërë u djetë që kuvendin e Kosovës u themelu si gjukatës speciale. është dashtë të reagohet njërë unanime me një vendim që na nuk pajtojmë quhet ushtria shërimtare Kosovës ndërmore kriminale. Kjo për me të në orë tërpë, për gjeneratat arme ku me konë marre. E di që se ka fuqinë ndërprejetis, ose shpërveres, ose ndalesis. Mirë, po duhet milon një dokument zyrtar, na nuk mujna mu pajtu me këtë punë për arsye se nuk është e logjekshme dhe nuk ka të baj me ndërmore kriminale, po qëllimet kanë qenë për lirinë e Kosovës, që ose ka individ që ka fajtuar, edhe ka fakte dhe të shkujnë si individ. Mirë, po sistemi komandus dhe si organizat nuk është mirë që të tolerohet asesi, asë nuk është e pajtushme, është jashtë çdo logjike dhe jashtë çdo është një lezez për drejtësinë ndërkombëtare që të quhet një organizat që ka pasur qëllim lirinë dhe nuk ka mujtë mi mbrojt as fëmijë, as gratë për aty në masakrat gjenocidale të Milosheviçit, quhet organizat ndërmore kriminale. Është e tërshme. Faleminderit që ishe pjesë e misionit. Faleminderit edhe juve. Shumë të nderuar, ishim me doktor Lulzim Nigën, ku folëm lidhur me librin Diplomacia ndërkombëtare dhe çështja e Kosovës 1997-1999 dhe aspektet e ardhes deri në çlirimin e vendit dhe pavarësinë e Kosovës. Mirëmbëjtje, shihemi në misionin e radhës.